Ndërkohë, dalim në tjera informacione, ku edhe pse të paktën ditën e sotme duket se është një mot i kthjellët, me sa duket në vijim nuk do të jetë kështu, pasi autoriteti portual sa i takon linjave të tragjeteve, peshkaregjave apo anijeve të vogla ka bërë paralajmërimin se nuk duhet duhet jenë pezulluara deri në një njoftim të dytë, pasi parashikohet që të jetë erë fort dhe lartësia e dallgëve do të jetë paktën deri në 4 metra. Ne do të lidhemi me kolegët sa i takon vendeve portuale, siç është Durrësi edhe Vlora, lidhëm në këto momente me Vlorën, me Elton Nikën. Elton, të përshëndes, e shoh që pasteje s'kishte se si të ndodhte të ndryshme, do të ishte deti, tani duket i qetë, por ka njoftim që duke nisur nga pasdita e sotme dhe deri në datën 6, do të ketë probleme, apo jo? Është ashtu siç e tha dhe ju, Sibora, të paktën në këto momente duket situata e qetë, megjithatë duke filluar nga orët në vijim, pas drekës apo kryesisht në pas ditës do të ketë një përkejsim të motit referuar kushteve në det, qoftë në gjinit të Vlorës ashtu edhe në det të hapur, ndërkohë që ka edhe një informacion të përcjell edhe nga kapiteneria e portit të Vlorës për pezullim të lundrimit për anijet e vogla dhe ato të peshkimit të paktën deri ditën e hënë. Pra, duke nisur nga pasdita e sotme deri ditën e ëmë, ato nuk do të lejohet të dalin në det për shkak të kushteve të përkeqësuara të motit, të cilat pritet të shoqërohen me erë të fortë dhe detin që pritet të shkojë deri në 7 ballë jashtë xhirit të Vlorës. Nuk ka pezullim për tragjedinë e linjës Vlorë-Brindisi, i cili do të niset normalisht në këto momente nga porti i Vlorës në drejtim të Brindisit. Ditën e nesërme, pra të dielën, nuk ka lundrim të tragjedit nga Brindisi drejt Vlorës apo Anasjotas, është pushime djela nëse më themi kështu. Ndërkohë që më pas situata do të vijojë të mbetet nën monitorim duke nisur nga dita e hënë. Por të paktën deri ditën e hënë, pra duke nisur nga sot deri ditën e hënë, nuk do të lejohet lundrimi i mjeteve të vogla dhe anijeve të peshkimit. Është dhënë ky njoftim qysh në mëngjesin e kësaj të shtune, edhe për të paraprirë situatës, pra që anijet të mos dalin qysh mëngjesin e sotëm, pra apo paraditën e sotme, me qëllim të paraprin situatës të vështirë që pritet në pasdite. Pra, të mos qëndrojnë dhe të avur, por të vijojnë të marin masa të tyre dhe të qëndrojnë në vend strehime, apo në zonën e triportit në Zvonesë, aty ku zakonisht qëndrojnë në anijet e peshkimit dhe që duhet jenë të marin masat për të mos krijuar problematika apo situata të vështira për shkak të motit që pritet të përkeqësohet në vijim. Të paktën ajo që konfirmohet edhe nga kapitenia e portit të Vlorës, edhe pse thuhet që të hënën pritet një përmirësim i kushteve atmosferike, pra ky pezullim lundrimi do të vijojë nga kjo shtunë deri ditën e hënë, gjithsesi situata do të vijojë të jetë në monitorim edhe të hënën për të parë nëse do të ketë problematika të vogla dhe nëse do të vijoj të mbetet i pezulluar lundrimi. Por të paktën, për këto 3 ditë nëse mund të themi kështu, pra shtunë e diel dhe hënë, lundrimi do të vijoj të mbetet i pezulluar. Do të shkojmë në vijim pasaj se si do të vijojnë kushtet e atmosferike, duke pat parasysh edhe faktin që pritet javë e ardhshme të shoqërohet temperatura të ulta, apo edhe situata nga moti do të jetë ndoshta ajo që mund të bëj pasaj edhe lejimin e lundrimit nëse nuk do të ketë më erë të fortë apo problematika në det. Sigurisht do të kemi përditësim pasaj nga kapiteneria, autoritetet portuale. Elton, faleminderit. Ditën e hënë. Faleminderit juve, sigura. Ditën e hënë, pra siç mund të themi, do të ketë edhe një tjetër përditësim, gjithsesi situata do të jetë nën monitorim.